Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa men salaka tariqahum wa iqtada bi hadihim ila yawmiddin. Falënderojmë Allahun subhanahu wa taala dhe dërgojmë salavate dhe selame mbi të dërguarin e tij të fundit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe mbi gjithë ata që e pasojnë rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të ndershëm, elhamdulillah pra takohemi sërisht me ligjëratat javore dhe inshallahu teala edhe sot do të vazhdojmë me shenjat e Kiametit, pasi që u bën më shumë se një vit ndoshta që kemi filluar ta shpjegojmë këtë libër dhe elhamdulillah kemi arritur tek shenja e madhe e Kiametit e parafundit. Domethënë edhe një ka mbet pas kësaj që do ta shpjegojmë sot edhe përfundon libri elhamdulillah. Kemi përmendur prej veçorive të shenjave të mëdha të Kiametit është se janë gjëra të jashtëzakonshme që dalin nga natyra e gjërave të kësaj bote. Nuk janë domethënë në ligjet e fizikës apo në ligjet që Allahu i ka vendosur tek krijesat. Po i thejnë këto ligje. Këto janë karakteristike e shenjave të mëdha të Kiametit. Prej tyre është edhe kjo që do ta sqarojmë sot, apo kafshë, kafsha e cila do të del një kafshë e çuditshme e cila do t'ju flasë njerëzve. Domethënë para Kiametit, afër, siç do ta përmendim, afër lindjes së diellit nga perëndimi, është një kafshë e cila do të del dhe do t'ju flasë njerëzve. Argumentet për këtë shenjë të Kiametit janë të shumta, nga Kurani famëlartë po edhe nga hadithet e Resulullahit sallallahu alejhi wa sellem. Thotë Allahu subhanahu wa taala në suren Neml, ajeti 82, Wa idha waqa'a al-qawlu alejhim akhrajna lahum dabatan min al-ard tukallimuhum inna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Thotë Allahu i Lartësuar kur të arrijë momenti që fjala e dënimit t'i kaplojë ata, domethënë kur Allahu do të urdhërojë që të dënohen njerëzit me zbritjen e kataklizmës së ditës së gjykimit apo me fillimin e shkatërrimit të kësaj bote dhe ndodhinë e Kiametit, atëherë thotë Allahu akhrajna lahum dabatan min al-ard, do t'ua nxjerrim një kafshë prej toke, tukellimuhum, e cila do t'ju flasë njerëzve. Kafshë e cila flet, a, nuk është diçka e zakontë për neve, se ne nuk mund të bisedojmë me kafshët, nuk mund të flasim me kafshët. Pra edhe kjo është prej shenjave që dalin prej gjërave normale të kësaj bote. Pse do të ndodhë kjo? Inna nase kanu bi ayatina la yuqinun. Për shkak se njerëzit në atë moment do të jenë prej atyre që nuk janë të bindur në argumentet e Allahut subhanahu wa taala, do të jenë qafira, do të jenë të dalur prej feje. Pra shumica e njerëzve, shumica e njerëzve. Dijetarët e tefsirit kur thonë pse Allahu shprehet për shembull do t'i godas fjala e dënimit, pse shprehet në këtë formë? Thonë sepse njerëzit do të obligohen që të dënohen, për shkak se do të vazhdojnë në mëkate, në kufër, në zullum, do të largohen nga ajetet e Allahut, nga argumentet e Allahut, do të arrijnë qatë shkallë që mo këshilla nuk ju bon dobi. Porositë, fjalët, këshillat e Allahut subhanahu wa taala nuk do t'ju bojnë dobi. Dhe Allahu e din kur një njeriut nuk i bon dobi këshilla mo. Dhe në përgjithësi njerëzit në botë do të arrijnë këtë shkallë, kur këshillat dhe argumentet e Allahut subhanahu wa taala nuk do t'ju bëjnë dobi. Për shkak Allah, për këtë shkak Allahu subhanahu wa taala do të urdhërojë që të dënohen, pra që të dënohen njerëzit. Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu thot: "Waka al-qawl, waqu al-qawl yakun yakun bi mawt al-ulama wa dhihab al-ilm wa raf' al-Quran." Abdullah ibn Mesudi thot kur do të vijë dënimi? Thot dënimi do të vijë kur do të vdesin ulemat. Nuk ka më dijetarë. Njerëzit nuk merren me diturinë fetare. Do të vdesin. Kanë vdek ato që kanë qenë edhe mo njerëzit do ta lënë diturinë fetare. Wa dhihabul ilm, dhe në këtë formë shkon edhe dituria. Nuk ka dijetar, s'ka edhe kush ta shpërndajë diturinë. Sepse dituria në realitet është diçka e gjallë. Mund të ketë, faktikisht në këtë kohë ka shumë më shumë ndoshta informata të ruajtura nëpër mjete, nëpër libra, sesa që ka pas më herët. Mirëpo dituria është e paktë. Dituria e vërtetë është e paktë. Pse? Pse nuk është realitet prezent në mesin e njerëzve. Po është diçka në libër, për shembull te raftet krejt mund t'i mbushim me libra, me miliona informata, miliarda. Mirëpo nëse nuk e merr një njeri ta hapë atë librin, ta lexojë, pastaj të shkojë, të hulumtojë, të praktikojë atë që e ka lexuar aty, mo faktikisht dituria nuk ekziston. Për këtë shkak thotë Abdullah ibn Mesudi, dituria do të ndodhë në këtë formë, do të vdesin dijetarët, do të ngritet dituria dhe do të ngritet Kur'ani. Për dallim prej diturive tjera, Kur'ani famëlartë, i cili është fjala e Allahut subhanahu wa taala, me të vërtetë do të fshihet prej mushafave. Kur do ta lënë njerëzit pas shpine, do t'i komplet do të largohen prej tij, Allahu si nder për fjalën e tij do ta fshijë prej librave. Me thonë nuk do të ekzistojë ma as në formë të shkruar. Edhe kur do të vijë koha që do të ndahen besimtarët dhe qafirat, siç do ta përmendim prej punëve që do t'i bëjë kjo kafshë, përveç tërheqjes së vërejtjes është edhe ajo se do t'i klasifikojë njerëzit në besimtarë dhe jobesimtarë. Kur do të vijë kjo kohë, Allahu do ta ngritë Kuranin edhe prej prej memorjes, prej gjoksave, prej mendjeve të njerëzve. Sepse mo punët nuk bëjnë dobi. Lind dielli ka perëndimi mo ndalet dhe njerëzit janë n'qatë gjendje që kanë qenë deri atëherë. Mo nuk ka dobi as pendimi e as nuk kërkohen punët e mira. Për këtë shkak, Abdullah ibn Mesudi pasi që e përmendi këtë se si do të ngritet dituria dhe kur do të ndodhë dënimi, thotë ekthiru tilawat el Kur'an, thotë për këtë shkak shtojeni leximin e Kur'anit famëlartë kable en jurfa, para se të ngritet, pra para se të ngritet ky nimet prej nimeteve të Allahut subhanahu wa taala. Për shkak se Kurani famëlartë faktikisht është dhunti për neve. Allahu subhanahu wa taala nuk ka nevojë për për neve, as për njerëzit, për asnjërin. Ai nga mëshira e tij e ka zbrit librin e tij, i cili është pra udhërrëfyes në këtë botë. Për këtë shkak kur njerëzit do t'ia kthejnë shpinën, Allahu do ta ngrit. Sepse s'ka nevojë për njerëzit dhe nuk i detyron me dhunë që të kthehen tek libri i atij, sepse Allahu subhanahu wa taala njerëzve u ka dhënë liri të zgjedhjes. Kjo është argumenti nga Kurani famëlartë për këtë kafshë e cila do të del në tokë dhe do t'i këshillojë njerëzit. Sa i përket argumenteve nga Suneti i Pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, ato janë të shumta. Hadithe të sakta të transmetuara nga Buhariu, Muslimi dhe imama të tjerë, të cilat janë të shumta dhe të cilat të gjitha ato e kanë të njëjtin pra mesazh ajo është lajmërimi për daljen e kësaj kafshe. Hadithi i parë që do ta përmendim është hadithi që e transmeton Imam Muslimi nga Ebu Hurejra radiallahu anhu, i cili thotë Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Thalathun idha kharajna la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Tre gjëra thotë kur do të dalin, do të shfaqen tek njerëzit, mo nuk do të bëjë dobi imani. Nëse deri në atë moment njeriu nuk ka qenë besimtar, mo nuk i bën dobi. Ai kur do ta shofe do të pendohet, mirëpo nuk vlen mo. Kalon afati i pendimit. Tre gjëra, ë? Kur e përmendëm te lindja e diellit nga perëndimi, e përmendëm se njëra prej tyre është lindja e diellit nga perëndimi. Kur do të lindë dielli nga perëndimi, do ta shohin njerëzit çudi. Do të çuditen pra, do të ndodhë e kundërta nga çka ndodh deri atëherë. Në atë moment mo s'pranohet pendimi. Përveç kësaj, thotë Pejgamberi alejhi selam, po ashtu edhe kur del Dexhalli dhe kafsha prej toke. Domethonë edhe në këtë moment problem është ai që s'ka qenë besimtar deri te Dexhalli kur dale Dexhalli mo të besojë, ha? Problem ose Dexhalli do ta sprovojë shumë, nëse s'ka pas iman, madje edhe ata që kanë pas iman dobët mund të sprovohen të dalin komplet në kufër si dënim për mëkatet e tyre. E ai që ka qenë kafi, qafir deri në kohën e Dexhallit ai problem e ka mo të kthehet në besimtar, se Dexhalli do t'i sprovojë njerëzit me sprova të rënda. Vetëm ata që kanë besim pak më të fuqishëm do të mbrohen pra nga sprova e Dexhallit. Transmeton po ashtu Muslimi nga Abdullah ibn Amr ibn Asi radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë Inne awwalul ayati khurujan tulu shams min maghribiha thot Prej shenjave të mëdhaja të kataklizmës është lindja e diellit nga perëndimi, prej të parave që do të dalin. Dhe thotë prej tyre është edhe dalja wa khuruxhu dabeti alen nasi duha dhe dalja e kafshës para njerëzve në kohën e paraditës. Te ky hadith e përmend edhe kohën. Duha i thojnë kohën mes sabahut dhe drekës. Koha e paraditës. Për shembull nëse tash dreka është në ora 1, sabahu në ora 4 e gjysë përafërsisht, ose ma herët thirr, varet prej vendit. Atëherë duhaja është prej pasi që lind dielli dhe ngritet pak në horizont e deri para se të hyjë koha e drekës. Krejt kjo kohë quhet paraditë apo duha në gjuhën arabe. Brenda kësaj kohe do të del kjo kafshë. Me thonë do të del në në herët në gjatë ditës e jo natën ose në mbrëmje. Pastaj thotë dhe cila prej këtyre që ndodh, Domethënë, ose lindja e diellit nga perëndimi, ose dalja e kafshës, cila prej këtyre ndodh para, tjetra do të jetë menjëherë. Domethënë janë shumë afër njëra tjetrës. Dhe pejgamberi alejhi selam po tregon se nuk dihet cila ndodh para, ose kjo ose ajo. Faktikisht nëse e shikojmë kështu logjikisht, do të themi se do të lind dielli nga perëndimi dhe pastaj pasi që kafsha do të del pasi që lind dielli, Me thonë do të del kafsha. Mirëpo nuk ka asgjë që e pengon që njëherë del kafsha e pastaj të nesërmen dale dielli nga perëndimi. Për këtë shkak nuk është e sigurt edhe s'është me rëndësi. Cila prej këtyre që ndodh, domethënë shumë afër do të ndodh edhe tjetra. Në hadithin që e transmeton Imam Ahmedi nga Ebu Umame radiallahu anhu, përmendet puna që do ta bëjë kjo kafshë. Me thonë çka është, për pse do të dalë kjo kafshë? Allahu subhanahu wa taala nuk bën diçka kot. E tash pse do të dalë kjo kafshë? Thot takhruju dabe, del kafsha, apo do të dalë. Fetesimu nas ala kharatimihim dhe do t'ju vendoj shenja njerëzve në hundët e tyre. Thumme jugmerun, dhe do të shtohen njerëzit që do të kenë shenja në hundë. Kjo sqarohet më vonë, do ta sqarojmë se me çka do t'i bëjë këto shenja. Qafirave do t'ju vnojë shenja në hundë kjo kafshë. Allahu subhanahu wa taala para se t'i dënojë ua sqaron se ta kuptojnë se çka kanë bërë, se në çfarë gjendje të keqe kanë ra këta njerëz. Sa që do të del një kafshë e çuditshme e cila është nivel më të ulët se ata dhe do t'i nënçmojë në këtë formë qafirat. Do t'ju vendojë ka një shenjë në hundët e tyre që tregon se filan personi është qafir. Krejt njerëzit do ta dinë se kjo qafir, kjo qafir, kjo qafir. Thotë sa që do të shtohen. Dhe thotë pejgamberi alayhis salam njëri prej juve, prej besimtarëve thotë do të shkojë do të blejë një kafshë. Apo? Hala s'ka s'është shkatru komplet bota. Afër është, mirëpo hala s'është shkatru komplet. Thot do ta blej një kafshë, kur do të kthehet te familja e vet do t'i thosë prej kujt e blejte kafshën, a be thot prej njanit prej atinve mëkatarëve. Me thonë do të dallohet ma e bardha prej të zezës. Transmeton nga Muslimi nga Ebu Hurejra radiallahu anhu, të njëjtën gjë dhe transmeton Imam Ahmedi dhe Tirmidhiu një hadith pak ma gjerësisht që e sqaron se si do të ndodhë kjo gjë. Thot kur do të del kafsha me veti do ta ketë asa Musa alayhis salam, do ta ketë shkopin e Musaut alayhis salam. Wa khatem Sulejman dhe do ta ketë unazën e Sulejmanit alayhis salam me veti kjo kafshë. Këto dy gjëra. E tash me unazën e Sulejmanit alayhis salam do t'ju vendoj shenjë qafirave në hundë. Me unazën e Sulejmanit alayhis salam. Do të thonë do t'i do t'i bëj qafirat me shenjë në hundë dhe nuk do të mund të shpëtojnë. Nuk do të mund të ikin. Pse Allahu subhanahu wa taala e ka caktuar një gjë të tillë që të ndodhë. Kurse me shkopin e Musaut alayhis salam do t'i ndriçoj fytyrat e besimtarëve. Kur do t'i prek me shkopin e Musaut alayhis salam, fytyrat e besimtarëve do të zbukurohen edhe më shumë, do të ndriçohen edhe më shumë pra me dritën e imanit dhe të besimit. Derisa thot do të tubohen në një shtëpi për të hangër bukë njerëzit në sofër dhe do t'i thonë njëri tjetrit o besimtar, ai t'i thotë se o qafir. Do të dihet mo, kur do të ulen në sofër pronarët e shtëpisë, dhe banorët e shtëpisë, do ta dinë tash ki besimtari ju bo këtë dritë fytyra, o ndriçu, Allahu subhanahu wa taala ja ka shtu nurin fytyrën e tij. Qafiri ju ka nxi fytyra plus hundën e ka, hundën e ka me shenjë. Edhe kjo, domethënë nuk duhet të keqkuptohet nëse dikush e ka e ka vra hundën ose diçka, kjo është diçka tjetër. Domethënë është shenjë speciale, nuk është puna këto shenjat që ne i njohim, diçka që e nxin fytyrën e atij njeriu. Domethënë mos të vijë si nënçmim për ato që kanë ndonjë defekt në këtë organ të tyre. Nuk është kjo për qëllim, domethënë është diçka speciale. Saqë njerëzit pra do të ndahen, subhanallah, o besimtar o qafir, paramendo, e din se është qafir edhe s'e bën kurgjo, Allahul mustan, Allahu na ruajt. E paramendo sa mirë do të do të ndjehet besimtari tash kur këto gjëra ma janë bë të qarta, duken qartë tek njerëzit dhe e dinë se secili çfarë gjendje është. Tash do të kalojmë te një pjesë tjetër e ligjëratës që ka të bëjë se çfarë lloj kafshë është kjo kafshë. Dijetarët sidomos të tefsirit shpesh herë kur vijnë te çështjet që Kurani i ka lënë kështu të përgjithshme, hinë në detaje. Sidomos ata që kanë transmetuar transmetime prej Ehlu Kitabit më herët, apo që quhen Izraeliate. Se Pejgamberi a.s. na ka thonë, domethonë, la tukedhibuhum wa la tusaddikuhum. Në gjërat që nuk kundërshtohen me fenë tonë, as mos ju besoni, as mos i përgënjeshtroni. Sendet që janë kundërshtim me fenë tonë, dihet qartë, janë rrena. Po ka do sende për shembull, Qeni që ka qenë me Ashabul Kehfin, me pronarët, a ka qenë me këtë ngjyrë, a me atë ngjyrë, a ka qenë këtij lloji a lloji? S'ka, nuk ka diçka as që e përgënjeshtron, as që e e vërteton. Për këtë shkak këto jesin kështu. E ngjashme është puna e kësaj kafshës. Kanë përmend dijetarët, kanë hi domethonë detaje, çfarë lloj kafshe është. Do t'i përmendim për dobi disa prej këtyre fjalëve, edhe pse Asnjëra nuk është e fuqishme, domethënë nuk ka ndonjë bazë të fuqishme në të cilën bazohet. Mendimi i parë që kushtimisht o pak më më i saktë, mund të themi, pak më i fuqishëm në aspektin e atyre të cilët e kanë përkrahur edhe disa argumenteve që i kanë pas, është mendimi i Imam Kurtubiut. Domethonë mufesiri Imam Kurtubiu thotë është për qëllim Foshnja e devesë së Salihut alejhi selam. Devja e Salihut alejhi selam, të cilin e ther populli i tij, e paska pas një të vogël me veti kur ka dalë. Është mendim që përmendet në te historia e pejgamberëve. Dhe kur ja kanë vra nonën, domethonë deven e cila ka dalë prej guri si mrekulli për atë popull, deveja e vogël Allahu ja ka mundësu që të ikë dhe të futet përsëri në gur. Ata që e përkrahin këtë mendim thonë kështu, Nuk ka hadith që është i saktë 100%, përmenden në transmetime, si fjalë, dhe thonë kjo është, që ajo që ka hi në gur do të dale prej atij guri dhe do t'ia mundësojë Allahu që të folë dhe ta bëjë këtë këtë vepër e cila përmendet në hadithet e përgjithshme. Përmendet nga Tajalisiu një hadith Po ashtu e përmend Hakimi në Mustedrek, i cili e përforcon këtë mendim. Mirëpo hadithi është i dobët. Sepse në zinxhirin e tij është një transmetues i cili nuk është i besueshëm. Domethonë transmetuesit që e kanë transmetuar këtë hadith, njëri prej tyre nuk i pranohet transmetimi. Dhe kjo tregon atë saktësinë e dijetarëve të muslimanëve se sa hollësisht i kanë shikuar transmetimet, nuk kanë pranuar çdo fjalë Kujt t'i kujtohet transmetojë çka të dojë. Për këtë shkak nuk është ndonjë argument i fuqishëm. Mendimi i dytë është se kjo kafshë është xhesaseja e cila përmendet në hadithin e Temim ed-Dari. Ndoshta kush ka qenë prezent ose e ka dëgjuar ligjëratën e Dexhallit, e kena përmend një hadith të Temim ed-Darit. Sahabët e Pejgamberit alejhi selam, do ta përmendim shkurtimisht, kanë dalë me një anije në det për tregti, domethënë kanë shku Allahu alem, nuk përmendet ku kanë desh shkojnë. Kryesorja e kanë hup rrugën për shkak të stuhisë. Janë e kanë e kanë hup domethënë orientimin se ka pas një stuhi e madhe, e cila i ka çuar te një ishull i panjohur. Sahabët, në krye të cilëve është Temim ed-Dari, i cili ja ka tregu këtë ndodhi Pejgamberit alejhi selam. Këto sahabë kur kanë shku te ai ishull i panjohur e kanë pa një kafshë të çuditshme në atë ishull, të çuditshme, e cila ka qenë shumë leshatoke, ka pas shumë lesh. Saqë thotë nuk dihej ku e ka kryin dhe ku e ka prapanicën ajo kafshë, për shkak se kish shumë lesh, ja mbulonte edhe fytyrën edhe pjesën e prapme. Dhe kjo kafshë e kish një veçori se folte, ha, përveç kësaj që edhe ajo kafshë pra Dhe ky është argument se Dexhalli është gjallë dhe ekziston. Kjo kafshë çka bënte, rrinte afër një njeriu më të madh se zakonisht, i cili ishte i prangosur me zinxhir të hekurt. Kështu e përshkruan Temim ed-Dari këtë hadith. Dhe ky njeri i kishte veçoritë e Dexhallit. Domethonë që ato që i ka përmend pejgamberi alejhi selam për Dexhallin i kishte ky njeri. E tash Kush dëshiron, domethonë mund ta dëgjojë ligjëratën për Dexhallin për ma ma gjerësisht, ajo që na intereson është se ky grup i dijetarëve e e kanë mendimin se kjo kafshë është ajo e cila do të del. Mirëpo edhe ky mendim, edhe pse transmetimi është i saktë, mirëpo argumentimi për këtë çështje është i dobët. Pse? Se Allahu subhanahu wa taala thotë do ta nxjerrim prej toke në kohën kur do të vijë dënimi, e para. E dyta, Kjo kafshë ka tjetër punë. Puna e kësaj kafshe ka qenë të të rrijë te Dexhalli, të kujdeset për Dexhallin i cili është i lidhur dhe t'ia transmetojë lajmet. Xhesase ose xhasus në gjuhën arabe i thojnë spiunit. Atij i cili spiunon, domethonë mbledh lajme dhe ia tregon dikujt tjetër. Me, merr lajme prej këndej, i çon andej. Këtë punë e bënte kjo kafsha, i mblidhte lajmet çka është tu ndodhë në tokë dhe ia transmetonte Dexhallit. Për këtë shkak pra nuk është e saktë të themi se kjo është ajo e cila do të del para Kiametit. Allahu alem. Mendimi i tretë që nuk bazohet në asnjë argument, nuk ceket kurrgjë për këtë mendim, përveç se ka një transmetim që nuk është shumë i fuqishëm se është mendimi i Ibn Abbasit, është se është një gjarpër. Gjarpër i cili do të del dhe do ta bëjë këtë këtë vepër. Mirëpo s'ka argument për këtë për këtë mendim. Dhe mendimi i katërt është se është njeri. Se në gjuhën arabe dabbe ose hajuan në aspektin gjuhësor të përgjithshëm e përfshin çdo gjallesë. Domethonë çdo frymor që ne i themi ose çdo gjallesë e cila han, pin, shumohet dhe vdes. Në gjuhën arabe kësaj i thojnë dabbe. Për këtë shkak këto dhe ky mendim dhe mendimi tjetër që do të përmendim është mendim edhe më më ekstrem. Këto janë bashkohor, njerëz, domethonë dijetarë bashkohor të cilët të ndikuar nga materializmi, nga ateizmi, nga darvinizmi kanë kanë janë kthyer në atë aspektin e e defanziv. Domethonë qaq janë janë ndiku prej këtij realiteti saqë i kanë harruar mrekullitë e Allahut subhanahu wa taala. Dhe i kanë harruar bazimin në hadithet e pejgamberit alayhis salam. Dhe thonë njeri është. Mirëpo ky argument është i dobët. Pse? Se sikur të ishte njeri nuk është prej shenjave të kiametit, apo? Nuk është prej shenjave të kiametit i cila del prej rregullave të natyrës. Nëse o njeri atëherë çka e dallon prej prej njerëzve të tjerë? Çka e dallon prej neve që kemi ekzistuar deri atëherë? A lindja e diellit nga perëndimi thamë do të jetë diçka e çuditshme që do të dalë prej prej ligjeve të natyrës. Dhe subhanallah këtu është interesant, në kohën e sahabëve, nëse do t'i thoje dikujt se diçka e ngurtë do të flasë, si është kompjuteri apo telefonat apo sahabët, për sahabët do të ishte diçka për ta paramenduar se do ndodhë një gjë e tillë, është shumë larg mendjes për atë kohë. Mirëpo sahabët ju kanë besu këtyre gjërave, kurse ne tash është diçka shumë e thjeshtë, ha? E ngurtë, hekër, plastik, Gjëra që janë ngurta, kur tubohen bashkë flasin. Domethonë ka dashtë Allahu subhanahu wa taala që prej kësaj të ndëgjohet fjala ose prej prej gjërave të ngurta. E pse pse mos mund të ndodhë kjo prej një gjallese të cilën e ka krijuar Allahu subhanahu wa taala. Domethonë ai që e shef me pak racionalizëm e shef se nuk është diçka e largët për fuqinë e Allahut të Lartësuar. Mendimi i pestë është se është për qëllim mikrobet, subhanallahu, paramendo ku kanë shku. Ka thonë është për qëllim mikrobet. A kur ta shikojsh kjo është ma larg prej si mundet pra mikrobet të folin ose që t'i dallojnë njerëzit në këtë formë. Dhe mikrobet kanë ekzistuar deri tash, do të ekzistojnë dhe ne i shohim, nuk është diçka e çuditshme, domethënë ne e dimë ndikimin e tyre deri tash. Për këtë shkak na ngel që të themi se do të del një kafshë e çuditshme, e jashtëzakonshme, mirëpo çfarë lloj kafshe këtë nuk e dimë, sepse Allahu subhanahu wa taala nuk na ka treguar dhe nuk do me thonë se patjetër të jetë për shembull kalë ose lopë ose qen ose luan ose ndonjë kafshë që ne e njohim. Mund të jetë krejtësisht kafshë tjetër, lloj tjetër. Dhe dhe sot e kësaj dite njerëzit zbulojnë lloje të reja të kafshëve në tokë, në det. Domethënë që nuk i kanë parë më herët. Me funksione të ndryshme, të çuditshme, që deri më herët nuk i kanë parë te kafshët. Në thellësi të detit i gjejnë këto. Po i gjejnë edhe në tokë, po i gjejnë edhe në botën mikroskopike. Domethënë vazhdojnë të zbulojnë grimca më të vogla se atomi ma që deri më herët kanë thonë atomi është më e vogla. Pastaj Duke zbulu i kanë pa edhe më të vogla. Njeriu është qenie e tillë që çdo herë i shtohet dituria. Andaj nuk është diçka që e kundërshton pra logjikën që të jetë një kafshë krejtësisht tjetër të cilën e krijon Allahu subhanahu wa taala në atë moment. Ahmed Shakiri rahimahullah thotë ajeti është i qartë, hadithet janë të qarta. Për këtë shkak duhet ta kuptojmë ashtu siç përmendet. Dhe nuk duhet që që ta lodhim pra vetveten me komentimet e e bidatxhive të mëvonshëm, të cilët janë ndikuar prej prej filozofisë dhe prej asaj që ju ka ardhur nga perëndimi, pra prej ideologjive perëndimore të cilët ju kanë ardhur në këtë kohë. Sa i përket vendit se ku do të del kjo kafshë, shumica e dijetarëve thonë se është në Mekë, domethënë në Qabe, në Mesxhidul Haram. Këtu është vendi kur ku do të del dhe pastaj do të do të shëtisë nëpër tokë, do të do të shkojë nëpër vende të ndryshme të botës. Këtë hadi, këtë mendim e fuqizon hadithi që e transmeton Taberaniu nga Hudhejfe ibn Usejdi radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Takhruju dabe min a'zami al-masajid. Kafsha do të del prej xhamisë më të madhe. Xhamia më e madhe është në Qabe, dihet. Fe bejnema hum idh debbet il-ard fe bejnema hum kedhalik idh tesa'adet. Thot, duke ndejt besimtarët në atë vend, toka pak do të dridhet dhe do të ngritet kjo kafshë dhe do të del. Vepra e kësaj kafshe e përmendëm, domethënë te hadithi ku argumenton daljen e kësaj kafshe se vepra e saj është që t'i kritikojë njerëzit, që të jetë si nënçmim për njerëzit jobesimtarë dhe që të jetë si përgëzim për besimtarët, sepse do t'i dallojë mo, kjo besimtar, kjo qafir dhe do të dihen prej në këtë botë secili mbas shenjave do ta dijë se ku e ka vendin tjetri dhe nuk do të mund që ta ndryshojnë këtë gjendje. Allahu na boftë prej atyre që do të vdesin si besimtarë. Amin. Kjo është në përgjithësi, domethënë pika të shkurtra që është që përmendet në lidhje me shenjat e mëdha të Kiametit, faktikisht në lidhje me këtë shenjë të madhe të Kiametit e që është dalja e kësaj kafshe e cila do t'i do t'i dajë njerëzit në besimtarë dhe jobesimtarë. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.